Ndërkohë, presidenti Bamir Topi foli nga Tirana për kuvendin e Lezhës, pasi protokolli i shtetit njoftoi sot paranisjes së ceremonive në Lezhë, se ai nuk do të mund të mbante fjalën e tij për shëndetse. Ndërsa e cilësoi këtë vendim si një akt përjashtues dhe sjellje të padenjë zyrtare, kreu i shtetit shqiptar, duke referuar simbolikës së bashkimit që mbart kuvendi i Lezhës, u shpreh sot se Shqipëria ka nevojë për një beslidhje rreth vlerave dhe normave demokratike e për një bashkim energjish dhe forcash në interes të qytetarve. Anmar Mero njofton nga Tirana. Ndërsa një varg ceremonish ishin parashikuar sot për të kujtuar kuvendin e Lezhës, politika shqiptare edhe pas 568 vitesh nuk arrin as të ndjek shembullin e prisave të atërshëm. Konflikti i hapur mes qeverisë dhe presidencës ka përfshirë dhe protokollin e shtetit. Presidenti Bamir Topi i ftuar nga kryetari i bashkisë së Lezhës për të marrë pjesë në ceremoninë zyrtare për përkujtimin e kuvendit, kishte konfirmuar pjesëmarrjen e tij si dhe një fjalë përshëndetëse. Si shpjegon presidenca, për këtë ishte njoftuar protokolli i shtetit, i cili ishte shprehur dakord me këtë praktikë, por siç saktësohet në një deklaratë saj publike, sot në prag të ceremonisë kabineti i presidentit të Republikës ka marrë një njoftim të dytë nga protokolli i shtetit, sipas të cilit presidenti i mohohet e drejta e fjalës dhe përshëndetjes në këtë ceremoni. Zyra e kreut të shtetit shprehet për një akt përjashtues, një sjellje të padenjë zyrtare, shkelje flagrante normave të protokollit të shtetit dhe mungesë respekti për institucionet e shtetit, për qytetarët e Lezhës, si dhe për ngjarjen historike e cila përkujtohet sot. Pas kësaj presidenti është shprehur se nuk mund të bëjë pjesë formale e prezencës në këtë ceremoni dhe e vendosi që mesazhin e tij ta lexojë nga Tirana. Një mesazh i cili në tërë përmbajtjen e tij, ndërsa vlerësonte rëndësinë e asaj ngjarjeje të këtuaj 568 viteve më parë, i referohej simbolikës së bashkimit që ajo përcjell për të bërë thirrje klasës politike, që si shprehet presidenti, të gjithë së bashku të shohin nga e ardhmja për një bashkim forcash dhe energjish në interes të qytetarëve dhe të vendit. Shqipëria dhe kombë shqiptare ka nevojë për një beslidhje rreth vlerave dhe normave demokratike. Një sjellje dhe një mentalitet politik që shikon larg nga selit politike apo interesat e momentit, për një bashkim të energjive dhe të vullnetëve politike dhe qytetare, sigurisht më të mirët. Si pas presidentit Topi, 100 vjetori i shtetit shqiptare meriton këtë reflektim, duke bërë thirrje që të gjithë të frymëzohen dhe të mësojnë nga e kaluara për të ndërtuar sa më të sigurt të ardhmen e vendit. Për Zyrën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Disa qindra shqiptar protestuan sot në Shkup para ndërtesës së parlamentit për shprehur zemërimin e tyre ndaj vrasjes së dy të rinjve shqiptar në Gostivar nga një policë maqedonas. Protestuesit brorisnin Shqipëri etnike dhe UÇK, ndërsa me fjalët vrasës ju drejtuan policëve që siguronin ndërtesën e parlamentit. Ata kërkuan dorëheqjen e ministres së brendshme Gordana Jankunovska. Ndërkohë, gjendja në Gostivar sot ka qenë e qetë. Zyra e Bashkimit Evropian në Shkup ka theksuar nevojën për angazhimin e dur të qeverisë për zbatimin e hetimeve dhe masave ligjore. Zyra e BE-s u bën thirrje partive politike dhe shoqërisë civile që të dënojnë çdo lloj dhune që mund manifestohet pas incidentit. Ndërkohë, protestuesit në Shkup nuk arritën të organizojnë një tubim të përbashkët shqiptare maqedonas kundër dhunës policore sot, siç ishte paralajmëruar më herët.